Kristof Kramer është një prej atyre emrave që mbetet në kujtesë jo për golat apo trofete shumt, por për një ngjarje që tronditi të gjithë botën e futbollit, humbjen e kujtesës gjatë finales të botërorit 2014. Në atë mbrëmje të paharuar në Maracana, Gjermania po përballej me Argjentinën për titullin kampion bote. Kramer, vetëm 23 vjeç dhe pjesë e formacionit titullar, po jetonte ëndrrën e çdo futbollisti, por në minutën e 17 pas një përplasje të fortë me mbrojtësin argjentinas Ezequiel Garay, gjithçka ndryshoi. Goditja në kokë e la pa kujtesë, aq sa, sipas rrëfimit të vet më pas, ai I kishte thënë arbitrit Nicola Rizzoli, gjyqtar, a është kjo finalja e botërorit? Kramer vazhdoi të luante për disa minuta, pa e kuptuar plotësisht se ku ndodhej, përpara se të zëvendësohej nga Andre Schürrle. Ai nuk e mbante mend pjesën tjetër të ndeshjes, as momentin kur Mario Götze shënoi golin e artë që I dha Gjermanisë titullin e 4 botëror. Kur u zgjua më vonë në dhomat e zhveshjes, gjithçka që dinte ishte se kishte qenë pjesë e një finaleje që nuk e kujtonte më. Historia e tij u kthye në një simbol I rreziqeve që përballen sportistët, por edhe I guximit për të jetuar deri në fund ëndrrën e tyre. Kristof Kramer mund të mos kujtojë finalen e jetës së tij, por bota e futbollit nuk e ka haruar kurrë.